Drejtuesi i përgjithshëm i gjigantit spanjoll Melia Hotels me anë të një letre të posaçme ka kërkuar falje pasi gjatë prezantimit të projektit në konventën e turizmit përdoret një hartë Kosova për të shihej si pjesë e Serbisë. Drejtuar kryeministrit Edi Rama dhe ministres së turizmit Mirela Kumbaro, Gabriel Escarer Jaume ka sqaruar se gjitha ka qenë një gabim i paqëllimshëm, nuk ishte gjë tjetër veç se një gabim dhe se në asnjë moment ekipet tona nuk janë përpjekur të lëndojnë ndjeshmërinë as kujt, aq më pak pozicionohemi politikisht në çfarëdo mënyre thuhet në këtë letër. Kujtojmë se për këtë letër reagoi edhe vetë kryeministri Rama, sipas të cilit konventa e turizmit nuk ishte shesh beteja diplomatike për njohjen e Kosovës nga Spanja.